SBA përdori armë zanore kundër trupave venezuelian, pretendon një raport i shpërndar nga Levit, një histori virale nga një burr që pretendon se ka qenë dëshmitar i operacionit amerikan për kapjen e presidentit venezuelian Nicolas Maduro, pohon se SBA ka përdorur armë zanore gjatë misionit në Caracas. Zëdhënësa e shtëpisë së bardhë, Caroline Levitt, e shpërndau intervistën e dëshmitarit në platformën X, duke i nxitur ndjekësit e saj të lexojnë deklaratën. Dëshmitari në intervistë pretendon se ishte roje në bazën ushtarake të Caracasit, ku SBA e kapi Maduron. Po bënim roje, por papritur të gjitha sistemet tona të radarit u fikën pa asnjë shpjegim, tha dëshmitari. Gjëja tjetër që pam ishin dron, shumë dron, që fluturonin mbi pozicionet tona. Nuk dinim si të reagonim, shtoi ai. Më pas, dëshmitari përshkroi se si pa rreth 20 ushtarë amerikan të zbarkonin nga rreth 8 helikopter mbi bazë. Ishin shumë të avancuara teknologjikisht, tha roja. Nuk ngjanin me asgjë kundër se cilës kemi luftuar më parë. Ishim qindra, por nuk kishim asnjë shans. Qëllonin me një saktësi dhe shpejtësi të tillë, duke sikur çdo ushtar po qëllonte 300 plumba në minutë, tha ai. Dëshmitari më pas përshkruan përdorimin nga SBA të një lloji arme zanore kundër forcave venezueliane. Në një moment ata lëshuan diçka, nuk di si ta përshkruaj. Ishte si një valë zanore shumë intensive. Papritur ndjeva sikur koka po më shpërthente nga brenda. Të gjithëve na filloi gjakderdhja nga hunda. Disa po villnin gjak, ran për tokë, të paaft për të lëvizur. Nuk mundishim as të ngriheshim pas asaj arme zanore, ose çfarëdo që të ishte, tha dëshmitari. Ata 20 burra, pa asnjë humbje vran qindra prej nesh, pretendon dëshmitari. Nuk kishim asnjë mënyrë të konkuronim me teknologjinë e tyre, me armët e tyre. Betohem, nuk kam parë kurrë diçka të tillë.